Moti i keq dhe rreshet e dendura të shiut që kanë përfshir vendin gjatë dy ditve të fundit kanë shkaktuar përmbytje të shumta në Durrës. Probleme pati në rrugën Taulantia, zonën e stadiumit Nikodovana, si edhe tek stacioni i trenit. Si rjedhoje intensitetit të lartë të rreshjeve dhe blokimit të pusetave, niveli ujit shkoi në disa centimetra duke shkaktuar vështirësi në qarkullimin e qytetarve dhe automjeteve. Lidhur me situatën, autoritetet bashkiake vazhdojnë të justifikohen duke thënë se shkak për përmbytjet është bërë amortizimi i rjetit të kanalizimeve. Ndërkohë probleme pati edhe në zonat të tjera të vendit. Në qarkun e Kuksit, si pasojë rreshjeve në disa akse rrugore, pati rrëshqitje gurësh. Po ashtu disa fshatra të këtij qarku mbetën pa energji elektrike për shkak të një defekti në linjën që furnizon Shishtaveci. Me mungesën e energjisë u përballën edhe disa fshatra të Korçës.